se gjykata kushtetuese vetëm vlerëson aktet, ligjet në rastin konkret, të cilat janë, kanë hynë fuqi, të cilat janë tashmë të miratuara dhe kanë hynë fuqi. Gjykata kushtetuese nuk mund të vlerësoj një ligj përpara se hynë fuqi një, i cili akoma nuk është ligj. Dhe rasti tjetër, që është edhe tjetri ënd për të diskutuar, mjaft diskutabil, është se gjykata kushtetuese ne nuk mund të kërkojmë për gjykatës kushtetuese se çfarë veprimi ne duhet të ndërmarrim. Jo, sepse kushtetuta nuk parashen një kompetencë të tillë. Kushtetuta është drejt burimore institucioneve në kushtetut që ato të marrin veprimet sipas kushtetutës. Pasi ti marrin ato veprimet, pasi ato eventualisht të nxjerrin akte, pastaj mund të aktivizohet gjykata kushtetuese të vlerësojë aktet e tyre a janë në pajtim me kushtetutën të këtij vendi ose jo. Do të thonë, në këtë moment dërgimi i rastit, do të thonë, te gjykata për të na mësuar e nesër se si duhet veprojmë është i gabueshëm.